Lorin, djali më I vogël nga katër fëmijë, duket që ka për shok shumë të mirë dentistin, sepse pangurima I shikon dhëmbët e tij, më pasur duke I letësuar dentistit punën e kështu bashk, mundohen të kuptojnë nëse diçka nuk është në rregull me dhëmbët e tij. Kemi harru me lëshu dritën, lëshoj, se na duhet. Hajde, levizë dorën. Mirë është, mështeto. Se bërën që tu? A ke shku sot në shkollë? A ke shku në shkollë sot? A ke qenë shkollë? Loran, a ke qenë sot në shkollë? Po. A I ke të regu mësuse që nuk ime shku në shkollë sot? Po. Qka I ke thonë? Që kemi shku të dentisti, apo? A e ki ti dentistin mik, shok? Po. A e donë shumë? Po. A e din që edhe dentisti ty donë shumë? Po. Edhe t'ka shok të mirë, apo? Po. Edhe I na po anan kopsht, apo? Po. Kena arme leporoshin, apo? Po. A kena me qitë sot një blombë, një bombë, të dhëmbi? Po. Apo? Kur je konë herën e fundit, me konë je konë? Po, po I ki shpijen. Shpijen a? Te banesa. E ti ku e ki spjen? Ma afer. Ma afer, a? Kam ma afer ty. Ma afer se unë, apo? Cilin petan, që mere ti? Hajde I shofim pask. Që ti marim veç pas shyren që to? Hajde I shofim dhëm dhe të bashk. Unë e që to. Baje, okej, në regull, se isto apelir. Kujdesi për dhëmbët pa dyshim që duhet të nisë shumë herët për të mos pasur asnjëherë probleme që mund të na shkaktojnë të leshët e tjera. Pra, fëmijë, pastroni dhëmbët rregullisht, ushqeni shëndetshëm dhe shkoni te dentisti.